pa mësua edhe dje, duke pas edhe ndikime të Alex Soros, edhe të Edi Ramos, që i hoqën këto të drejtë Kosovës, që ta kërkojnë në këtë samit të drejtën e sajt për të njohur si shtet nga ana e Ukrainës. Pra ishte shteti i cili ishte ullë në atë tavolinë, mirë po, nuk e njerë Kosovën si pavarësi, si shtet vetën, dhe naturisht që kjo gjë ishte një mundësi shumë e mirë. E kuptoj. Këtë të drejtë nuk e dha Edi Rama. Ndërkohë, mbi keq ta ndërpres, zotëri, po pam dhe Melinda Bregun pasi u takua me kryeministrin Rama. Këto janë pamjet e drejtë për drejtë, miqtë dashur, është pritja e liderëve në këto momente. Sot jemi te pallati i kongreseve ku do të vazhdoj dita e dytë e punimeve të samitit. Ndërkohë vazhdon pritja e liderëve ballkanik dhe sigurisht në fund do të jetë edhe ai i Ukrainës. Sot nuk është bashkëshoqërues i kryeministrit Rama, presidenti Zelenski. Ndërkohë miqtë dashur, ne do të vazhdojmë edhe me mesazhet, edhe me telefonatat tuaja, edhe me pamjet sigurisht nga fillimi i ditës së dytë punimeve të samitit. Jemi ende shumë herët, pra është vetëm momenti i mbritjes, mikpritja e liderve europiano juglindor, në fakt për qenë të saktë, në mëngjesi, edhe në 81-shin Verogja ka qenë kundër Kosovës. Sot është i njëjti dhe Edi Rama. Ndërkohë një mesazh na thotë, unë paralajmërova dështimin e kësaj mbledhje, pastaj kur e pasha atij atë Sorosin, kuptova që ai e kishte përgatitur. Duam apo s'duam, ne, Rusia që kur ka filluar historia, i ka fituar luftrat me mongolët të tjerë me gjithë popujt. Ukrainasit bëjnë mirë që luftojnë për vendin e tyre, po neve ç'na duhet? Po ti kishim mirë në punën tona, hajde se po merreshim pak me botën, po ne jemi vetë ku thret Qamedi. Ndërkohë nuk duket kështu nga pamjet. Sigurisht pamjet prandaj janë që të tregojnë edhe një realitet edhe një perceptim tjetër. Në këtë teatr me pjesëmarrjen e aktorëve falso të Europës dhe me kryeaktorin e rilindjes mundojnë të fshehin realitetin e hidhur dhe të mbajnë popujt peng me demagogji që të neverit. Më vjen keq për Zelenskin dhe popullin e tij, tek shoh një Europë që tallet me të në këto kohë shumë të vështira për ta. Ukraina dhe Palestina janë shkatruar nëpër masa kataklizmike, ndërsa bota vazhdon të hajë byrek. Turp nuk vjen gjithë bota ha byrek, kemi ca që janë kështu botror që hajnë byrek shumë. Mirëmëngjes Syri, po shkaku që Kosova është ndarë nga vendi jam, natyrisht është edhe partia e teatrit të Edvinit. Jam i bindur që një pjesë e madhe e shqiptarëve nuk e din këtë, domethënë Breziri është e dhimbshme, shikosh djalin e Kristaqit me djalin e Sorosit të shkatrojnë një kom të tërë. Faleminderit që i lexoni gjithmonë mesazhet, përpiqemi, edhe pse kemi shpesh ankesa që nuk i lexojmë mesazhet, janë shumë dhe ca fatkeqësisht mbeten pa lexuar, siç ndodh edhe me telefonatat. Një kemi në linjë, do e mirëpresim tani. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Do të jetë impresionuar nga pamjet e samitit. Buongiorno Flavio, unë mendoj se Kosova është tradhuar që kjo qeveri kanë ardhur në qeverisje mirë, populli kush e drejton, ju përshëndes, jeni të vetmit që thoni të vërtetën, përpiqemi se edhe ne mund të bëjmë gabime, shpresojmë që jo. Flavio, ky kryeministri është i zbuluar, si Enver Hoxha kur më duket se pash edhe dje këtë mesazhin. Mirëmëngjes Syrit, të kritikosh kryeministrin, ti kritikosh kryeministrin zotit Hila, çuditërisht ai bëhet keq, aq keq sa nuk duron, po shpërthejnë kundër opozitës, se për çdo gjë opozita ka fajin. Edhe kur akuzohet kryeministri për afera si me Gonigal dhe incineratorë të tjerë, si është e mundur, si ja bën që mban këtë qendrim absurd? Nuk i gjykojmë njerëzit nga qendrimet e tyre, s'kemë ç'i bëjmë. Mirëmëngjes zoti Flavi, një gjë duhet t'i them të gjithëve, edhe në veçanti Zelenskit, mirë kush i beson Edi Ramës. Mos e thuaj këtë se është me Kosto. Mirëmëngjes Flavio, pjesëmarrësit dinë atë mbledhje lagje thon para Vučićit. Nuk është se nuk dolën keq para Vučićit, po s'kemi çaj bëjmë. Përshëndetje, pse Vjosa Osmani nuk e paraqiti flamurin e shtetit vet, të cilin flamur ka Kosova? Kuqezi me shqipojnë dy krenare apo ato me yje. Të dy i ka Kosova në fakt dhe jemi shumë të lumtur që i ka të dy flamurit. Zyrtari i Republikës është ai verde blu, ndërsa i kombit është Kuqezi. Vazhdojnë të vinë zyrtarë miqtë dashur në pjesën e pritjes, ose si që kanë quajtur në agendën zyrtare doorstepi, edhe fotot e rastit, me disa është shumë i ngrohtë kryeministri, me disa shumë ceremonial. I mirë këndi, me qera fjala, nuk duket asnjë kull, asnjë gjë.
Ndërkohë, vazhdojmë të mirëpresim telefonata në studio. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Më thoni. Kjo pyetja që keni bën, kjo ka përgjigjen në të. Si është përgjigja? Përgjigja është që në 1925 muaj shqiptore ka firmuar me dorë Kosovën. Në 46 në ka firmuar Enver Kestash edhe Roma. Kestash e firmuar si sot dje kë birë kriminelli që shuat edhe Roma. E a kjo përgjigja që Kosovën nuk e ka bo Shqipnia, ka ndohë Shqipnia që me ditë thash e jashqyus në nësine në familjen e Lodhës. Dhe a zërë me gjithë pozicion dhe i sot hani jote nuk ka me qa me qërban ajtjetë. Ne sot shuhim që përna banë simite, përna këtë portore në Tironës të ba simite dhe simite të i gatun këtë portore i Corellit dhe i hanë Evropa. E kuptoj. I gatun këtë portore i Corellit dhe i hanë aj Alex Shurri, a ki po Aleksandr, Aleksin e Gjërës. Alex Soros, po. Gjakatori, njëri u që aty pi i gjokën që shqiptarve, botë se jo shqiptarve dhe këtë kriminel, që e kitu mashinë, që ku ta shofi, am shet me gjujtë në televizor, kisha me mytë ata. Okay. Po, nuk i dojtë gjenet, pra, banë si mitë në Tiron, i hajnë Evropa, banë si mitë në Tiron, i hajnë Amerika. Dhe vjen edhe këmë presidentit ashtë mërëmen, vetën që kaqë do të i bëjnë një pytje dhe bota edhe Shqipnia. Kur 27 shtete të Evropës janë dërzu të fortëri i Corellit për me bo armatimin e me pështu Ukrahinën, më vaj me detë për Ukrahinën e për botën. Kur një Amerikë e shilbën, se në Amerikë që kena po edhe nuk ka për kurja, tja po edhe bota kur sëtë Amerika vetë dënë me futë këtëve në opozitës më bënë, e kryo ka futë në arrest, edhe Erdogani ka thënë mi pashtrat opozitën e ma hekë për i Shqipënije, edhe kjo bëshishi i Serbisë, ta shkur gara, botën ose ne se na përshin katër kokat ma të qirë bë të grubit. Qa dhe presishti me njohë Kosovën, qa dhe presishti me njohë Shqipërin, kur Shqipëria ashtu zëvëndsu me... Në Afrikan. E mirë vaj me detë. Dakor, zotri, faleminderit. E përshëndesim zotrin, e tradhtuam Kosovën, thotë një mesazh, mendoj se Kosova ka tradhtuar dhe veten sepse akoma vazhdon të besojë tek hajduti shqiptarëve. Ndërkohë vetëm Vučić fitoi në mbledhjen e djeshme, i imponoi deklaratën kundër seksioneve, tamam si ai që kujdeset për dashin dhe për deshët. Ndërkohë miq të dashur, vazhdojmë me tëra mesazhe. Siç po vazhdon edhe pritja e liderëve europianë, ne presim mesazhet dhe opinionet tuaja nëpërmjet numrit telefonit 069 27 22 272. Moment pauze për kryeministrin. Larg qoftë të ketë pyetje aty nga gazetarët. Jo, nuk janë vetëm për pamje sot, më sa duket. O Flavio Edi Rama do shkruhet në historinë e kombit shqiptar, jo politikan i denj, por si hajdut. Arsye vetëm që largoi shqiptarët dhe do të çuditet bota çfarë do shohim kur të zhbllokojmë të vërtetën, nga ata që quhen rilindja. Mëngjesi, por nuk është hera parë që shitet Kosova, ky shitet Shqipërinë, etj. Soros është presidenti shqiptar i pa deklaruar. Dhe frikshme do ishte nëse është vërtet ashtu. Turpi është për ne si popull që e lëm ramën të bëj si do qefi. Po bën o vllasi, do qefi. Kur do ngrihet populli, kur të ikin edhe eshtrat, po ja u tretë rama, sa për Kosovën s'më vjen keq hiç. Aty pa njohin në Kosovës, po këti janë pa çavurë, nuk e kuptoj dot këtë mesazhin, pak i vështirë. Flavio, çfarë drejt samiti është ky? Njohur mbledhje dhe çfarë than? Askush nuk kuptoi asgjë. Vazhdojmë me telefonata, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Ky nuk ishte samiti i Shqipërisë. Ishte samiti i Alex Sorisit dhe Vučićit. Okej. Okay. Pra, nuk lëj Vučići as flamur në tokën tonë. As deklarata që do të nënshkrueshin për sanksione. Sanksione. Dhe asë Kosovën nuk e njëftë si shtet, pra erdi dhe diktoj kushtet dhe u bë ashtu si shtaj Vučići. Ishte samiti i Vučićit. Edhe Aleksorët, pa dishit. Pra më turp nuk tha ku të shkoj. Qëfar
afrojmë ne Ukrajinës, një pyetje. Mimo, dëshira mirë të ndihmojmë, nëse kena mundësi, po çfarë afrojmë? Po ne jemi trupi botës, po në skemi asë gjë. Armatim s'kemi, kushtarë s'kemi, ekonomi s'kemi, ja. Financa s'kemi. Ja. Qa të t'ja afrojmë? Fjallë bukra? Ja I kemi, fjallë të bukra i kemi. Fjallë të bukra? Në s'kemi asë gjëndorë. Kjo ishte diçka një, si të them, një para përgatitje për fushat, sikur ne kemi, jemi edhe të fuqishë dhe ndërkombëtarisht. Ndërkohë, në këto momente, mi shtë dashur po shoh presidentin e kryeministrin e Maqedonisë, Talat Xhaferri. Është sigurisht kreu një qeverie teknike, e me gjithë të mbetet fakti që ai e profesor Maqedoninë në veriut në këto momente. Për herë të parë vjen në vizitë zyrtare një udhëheqës politik i Maqedonisë së Veriut që i takon kombit shqiptar, komunitetit shqiptar në Ilirit. Vazhdojmë me mesazhe të tjera. Mirëmëngjes, Syri, kryeministri shqiptar ka mbi 9 vite që ka shkatruar kombin dhe ka varfëruar popullin. Kur një kryeministër i tillë çfarë mund të bëjë për Kosovën ai? Ai vepron sipas planit ekonomik të Soros, ka besimin e tij të Soros sepse nesër po të hapet një luftë e gjerë apo në rast se kjo qeveri do të rrëzohet nga populli, Rama, Velia dhe disa ministrë të afërt tij nuk kanë për të ballafaquar me dëshkimin sa të jetë kjo organizatë quhetur Soros. Mirëmëngjes, Syri, flas nga Italia, bëri përshtypje si pranoi presidenti i Kosovës të merrte pjesë në atë summit ku Kosova u injorua, duke ditur që Ukraina nuk e njeh Kosovën. Edhe nuk u tha asnjë laf për këtë çështje. Megjithatë vazhdojmë me telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, Flavio. Mirëmëngjes, më thoni. Jam nga Lesha. Mirë se erdhe. Gjatë të dy vjeçar. Mhm. Rreziku i kombit ka qenë drama. Okej. Ftyra më keshë që i ka ardhur kohës së njerëzimit, gjithë njerëzimin. Mhm. Alo. Po të dëgjoj. Edhe Në mojmë shaf më burri dhe, se mojmë shaf hazgjit, se të pasurit jam njën, kanë njët me bëllit, po në mojmë shaf me hazgjit, në të shatrët. Në kuptet. Edhe shkollet në zonet e thela, pa të rështimi ka mjëllë gjitha, si dhe mos një ditë, të dhe të shkollet ka mjëllë. E vërtet, dramatike situatë e shkollave. Të dhe të shkollet vetëm në rëshen ka shkollet, nuk ka shkollet për shatrët, këhunë. Ja kuptoj zëtërëm. Absolutisht dhe kërdu. Ky vla ka buqicin, nuk ka mua të vizë. Ja kuptoj. Zelenski, që nuk e njështi Kosovën, vla u tonë. Pra, nuk nga dënë kush ne. Në që se ne nuk dunë vetë vetën, e dira mës nga dënë e jo ma për dore botën, për dore Zelenskins, buqicin. Buqicin e dëna i se e ka vla. Ja ka bërë nana ati. E kuptoj. Dakor, zotëri, falim derit. Flavio, Edi që bënë samitin në Tiranë e bëri për trathin e Kosovës për të dhe në kurave Vučićit, turp të ketë zoti veproft, etjer, që trathon në vlezërit Kosovar. Mi më gjithë syri fatkesisht për ne shqiptarët që kemi një kryeminister trathar dhe vasal, shqiptarë këne janë dhe i kufirë, duhet më lidhe në para kryeministrisë që të mos lejohet hyrë në atë institucion, por të ikë në Beograd, se atyre po i shërben, që kur është ullur në karikën e kryeministrit. Zotin arruajt në shqiptarët nga trathtarët. Fatkesi për Shqipërinë që ka një kryeministër të tillë. Ndërkohë, mirëmëngjesi, Samidi Flavio ish Alex Soros, që shihet qartë. Paratë e shqiptarëve shkojnë te Soros, Rama bën çfarë thot Alexi dhe Vučići, kaq. Le të shpresojmë që mos jetë tamam kështu. Sa për temën, u tradhtu Kosova, e tradhtuar ka qenë qysi ka ardhur Rama në pushtet dhe Zelenski ka gjetur xhami me ufal ose kish ose xhami mbarësi të shijeve. Nuk më bë përshtypje për çka bën Rama, se unë ka kohë që kam kuptuar se Rama nuk është kryeminist i Shqipërisë, ai është lodër e sorrave. Flavet, përshëndesesh era e parë që ndroi stacion pas tek syri që po transmetohet radhë Zelenskit e çova televizorin tek teatri me kukulla u kënaqa. Për një diskenar është paka shumë, sa keq që Zelenski nuk ikun pa takuar Lul Bashën. Dhe takojnë të dy me ato bluzat, dhe jetë një foto fenomenale, historika, jo, Luli me atë bluzën i shili që e përdori të sako, kështu si kur dhe jepte mesaje,
të frikshme dhe sigurisht Zelenski që e ka atë vetën. Mirëmëngjes, shoqëruar që ju kemi dhe ju, por nuk e vlen të flasësh më se na doli fyti, ne jemi popull me nivel shumë të ulët ndjes, të paktën flas me njerëz këtu në komunitet të përgjigje atyre Edi Rama e ka bërë këtë shtet, thonë nuk kanë sy të shikojnë ekonomisht dhe cin hajde të rin. Po nuk janë pjesë shtetit këto gjërat, janë të tjera gjërat që e bën shtetin. Shqipëria si vend potent dhe që ka mbi shpatulla të gjithë problemet e rruzullit duhet bëjë një pallat pritje jashtë Tiranës. Po mirë ne si popull o Zot mendje thonë të moshuarat dhe e falenderojmë zotrin për mesazhin, ndërkohë vazhdojnë planet e gazetarëve se mëse duket nuk po ndodh asgjë nga krau liderëve. Nuk e di pse duhet ta kemi këtë pamje, vazhdojmë me telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Po kam lezet kush e dëgjon nëse i them na arrit si shtogu në hale. Okej. Okay. Dhe po po me nën se ça me fol, ça me rrit dhe ça ça me afut vetit. Okej. Okay. Po çdo shtet e rregullon, kurse ky ecën me fjalën si armiku i shqiptar janë vetë shqiptar. E kuptoj. Po si ka me kënë samit ky, ku Elisa pyre pali hajdutja e votave në Shkodër, e pret Zelenci e para. Po të ashtë si ku ka, qysht e pritja, si ne pdojnë njeru maj parë, është hajdutja e votave në Shkodër. Atëherë, këtu u bo qatë deshtë vëqiqi. Qatë deshtë vëqiqi u bo komplet mirë dhe qatë dënësori se të vëndë kja. Në që ose dikur, fatët e disiplinës i ka venus Berlini dhe Londra, së tëtë po venus e po shqitën me dojtë shqiptarëve. Pra ne kjo është rreziku i komit. Ja, nuk di që të mdojnë, ma shumë se rreziku i komit, zdi që të jetën. Besoj se është shteruës si term, vazhdojmë në pamjet e samitit miqtë dashur. Mirëmëngjes, tregot vërtetën doktorin, do këtë qenë të darka e këtyre, prandaj s'ka ardhur. Me sa duket po fillojnë disa pyetje nga gazetarët huaj, por nuk i gjejmë dot në këto momente. Zelenski vazhdon mesazhin, erdhi këtu për të mësuar shqiptarët me ndjenjen e luftës, pra Edi Rama vjen dhe shqiptarët do të luftojnë. Kot për muhabet, ftoj dëgjuesit të shikojnë në internet sa ka qenë pasuria e Zelenskit para se të bëjë president dhe sa është sot, ndërkohë që është në luftë. Ndërkohë le të gjykojmë vetë se për çfarë vjen Zelenski. Mirëmëngjes, për Shqipërinë që ekziston, e ka trathur Kosovën shpesh edhe sot këta janë bitet parve tyre. Në regje ma konfirmon ose do e pranojmë telefonatën e fundit apo do ikim? E pranojmë telefonatën e fundit. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Gjithashtu. Dëgjoj. Këtë bëni ka i zhurëm juve. S'po bëjmë zhurëm? Po, jo ashtu jo këshu. Hmm. Ore, nuk është kjo vëmë tu, nuk është më Shqipëri kjo. Kjo është principata e familje Soros. E kuptaj. Dhe aji do të bëjt gjitha gjendën, gjitha gjendën. Kjo është një qaja. Kjo, maska kjo mostra që i quat Shqiptar gjasme. Oke. Okay. Ore, këtu ka më fund, këtu shdo gjo, këtu nuk ma era Shqipëri. Këtu që të shkojsh, edhe në reklama që shofër, vetëm anglisht e drejtë e shketon Shqipër ju. Këtu Shqipëria ka vdek. Këmdo, këshu që kjo nuk është vetëm faj i këti, faj i këti, se themin e faj i këti. Faj është i atyne që e kanë votu, ka tre herë që e votojnë. Faqa e zezë tyre, por pasarësit komunistët, dhe i tani, po që është faza e dytë, ku po e eliminojnë Shqipërinë si shtetë. Nesër edhe emri do t'ja ndrojnë. Kur, se de facto është principat tani. Do t'ja vejnë principata e Sorosit. E qajnë. Pa na e qajnë Shqipërinë, po së ngritëm neve, edhe me armë. E kuptoj, zotëri.